Hilmi Lakti është kryetari i ri i Këshillit të Qarkut Shkodër, duke zëvendësuar në këtë detyrë demokratën Greta Bardeli. Si propozimi vetëm i socialistëve, ai arriti të marrë 18 vota pro dhe një kundër në mbledhjen e parë konstituese të Këshillit. Ju premtoj se do të mundohem me justifiku besimin që ju më keni dhënë. Ju falenderoj dhe ju uroj edhe ju suksesin punën tuaj. Punë të mbarë dhe nga ana e institucionit prefektit, nga ana e qeverisë shqiptare, do keni gjithmonë përkrahjen, mbështetjen dhe vendosmërinë për të zbatuar programin e qeverisë, për të zbatuar programin tuaj të miratuar, për të zbatuar të gjitha detyrimet ligjore në interes të komunitetit dhe të shoqërisë. Por ajo që ra në sy që në nisje të kësaj mbledhje ishte mungesa e kryebashkiake Zoltana Ademi, që do duhet të ishte në krah të katër kryetarëve të bashkive të Malcisë së Madhe, Vaudesit, Pukës e Fusharzit. E pyetur nga TV1 Channel për mesdhyrës së shtypit, ajo deklaroi se është përjashtuar nga kjo mbledhje, duke mos patur asnjë njoftim apo ftesë për pjesëmarrje. Por prefekti Qesk Midhjas sharoi se mungesa e saj ka ardhur pasi Ademi nuk është zgjedhur nga procesi zgjellor i 30 qershorit dhe mbledhja e thirrur nga 2/3 e anëtarëve të Këshillit Bashkiak nuk ka parashikuar praninë e saj. Nga afër mbledhen e ndoqi deputeti Luana Rusha, ndërsa u pa dukshëm konsensusi që kishin gjetur më herët socialistët për të mos patur disa propozime, por vetëm nga një emër si për kryetarin dhe nën kryetarin e Qarkut. Burimet i than TV1 Channel se kjo ka ardhur pas mbledhjes së mbrëmjes së të hënës në kryesinë e Partisë Socialiste në Tiranë, që vetë kryeministri Rama ka zhvilluar me të deleguarit dhe deputet e Shkodrës. Duket se ky është hapi i parë që e majta fituese vetë me zgjedhjeve që ajo organizoi të nisë procesin e emrimeve të reja duke marrë dakordsinë e qendrës, sipas porosive që vetë kryesocialisti Rama u dha që në mbledhjen e 27 shtatorit në Velipoj. Marrja e detyrës zyrtarisht nga Hilmi Lakti u bën në praninë vetëm të sekretarit të Këshillit të Qarkut, ndërsa në zyrë ai nuk u prit nga kryetaria në ikje Greta Bardeli, megjithëse çdo gjë ishte lënë gati për marrjen zyrtarisht të mandatit të tij.